Të nesërmen kur shkova në punë, unë punoja për KKRT Nama në ditët e sotme. Mbaj mend njerëzit që më drejtonin gishtin dhe thonin, o, lezbikja që ishte mbrëmë në emision. Dhe ishte, për njeri që s'është mësuar me vëmendjen, me të shënurit kaq publik brënda natës, ishte pak e tepërt, ishin emocione shumë të forta. Dhe kisha frikën pastaj sepse të puna ime dinin vetëm dy shoqe të punë, që ishin mosha ime dhe pjesa tjetër nuk e dinte dhe frika më e madhe ishte mos do meqen nga puna tani. Dhe çfarë ndodhi? Dhe ajo çfarë ndodhi është që duke ngjitur shkallët e punës, një nga kolegët, se ato monitoronin dhe media, kështu që sigurisht emisionin e kishin parë të gjithë, më dha dorën dhe nuk foli shumë, po më dha dorën dhe tha bravo. Dhe dy shoqet që e dinin, erdhën për qafun, thanë bravo, jemi krenarë për ty. Dhe kur rasti Ilia që mendova shefja tani, thash mos, tani iku këtu, mbaroj, nuk do kemë një punë. Kur shkova poshtë të flisja me të, mbeta realisht e manitur, sepse fjalët e para që tha ishin të pashë mbrëmë, jam krenarë për ty, në këtë institucion nuk do kesh asnjë problem, e ndira bëshatit, përfitoj nga rastit ta falenderoj publikisht, nuk e kam bërë më parë, por që meriton ta përmend, dhe të pak të nëhoqa këtë stresin e madh, që e dija që të pak nuk e kam një punë akoma,